Pjesmarja për herë të parë e Shqipërisë në kampionatin Europian ka ndikuar pozitivisht në promovimin e imazhit të Shqipërisë në të gjithë botën, duke përfituar nga fluksi i madh i tifozëve që ndjekin këtë kompeticion të rëndësishëm sportiv. Agjencia Kombëtare e Turizmit ngriti stendën e saj në Francë për të njohur tifozët me turizmin shqiptar. Sipas kreut të Agjencisë Kombëtare të Turizmit Ardit Çollaku, interesi i turistëve për Shqipërinë ishte mjaft i lartë. Kampionati Europian nëna ka promovuar për mirë, pasi vetë Agjencia Kombëtare e Turizmit pati një lidhje direkte me bashkinë përkatëse ku kombëtarja jonë e futbollit ka rezidencën e saj për gjithë fazën që po kryen stërvitjet për garat përkatëse. Interesi ka qenë në rritje, fakti që vetë mediat e huaja kanë folur dhe kultura jonë e ka dëshmuar pasi edhe tifozët shqiptarë në stadiumet e Francës kanë lënë një përshtypje dhe një shije shumë të mirë. Kjo gjë e ka kthyer në një reklam ose një promovim pozitiv për Shqipërinë. Këtë sezon turistik, sipas statistikave të AKT-s, Kosova dhe Maqedonia kanë fluksin më të madh të turistëve në vendin tonë, për të vijuar më pas me vendet e tjera të rajonit e më gjerë. Për të cilët nga ambasada italiane kemi kontakte direkte nga ambasadori që na kanë konfirmuar një rritje të turistëve nga ky shtet për vitin 2016 me një përqindje gati dy herë sa ajo e vjetshme. Kemi një konfirmim për 1/4 fishim të numrit të turistëve çek në vendin tonë për vitin 2016 krahasuar me një vit më parë. Kemi 1/4 fishim të turistëve polak që do të vizitojnë vendin tonë gjatë vitit 2016 krahasuar dhe kjo me një vit më parë, dhe po e njëjta shifër është edhe për turistët nga Ukraina. Me gjitha të, Agjencia Kombëtare e Turizmit synon tregun rus dhe ata aziatik, duke qënë sa ata gjenerojnë më shumë të ardhura në bugjetin e shtetit.